Mirdita, wir müssen wieder in der Kuschina Time und wir haben Rimonda. So, der Campo Juvenile erzählt von einem Kolore, selbst wenn ihr weht, schon spät. Er hat das Konto, das ein Konto aus Pac-Man sagt. Er kommt auch Kolore mit Schlag, mit Tommel, Kondensor, also die Tommel Pac-Man in Trash. Monat muss man gerade weg, ohne komplett ganz schon, ich habe also ein Video darüber. Was soll ich gerade in Edeka, in Real, also die Kontierter. Ah, edhe mascarpone, sepse po ta qef mu bo pak si krem. Si mos keni qef, ose su njeni mascarpone, hiq mos i qetni edhe pa ta bohot. Tani kum bo dy loj, një loj e kum bo dy loj, dy feje, dy mënyra, dy idea. Njonën e kum bo me Nutella, edhe me copa qkolatës, tjetën me karamel, edhe me arrat, përgjitat, fërguara. Po, që kjo është favoriti jam, sepse që shtu dhe të gatshëm këtë avlina kullonë shumë e kamarak. Shpresoj shumë që pëlqen receta, video, edhe të aprovoni edhe ju, dhe tash të fillojmë. Okej, tash të fillojmë edhe mas pari ju duhet për akullorën do që si kondens milq, e kom pas përdor edhe për dishka tjetër, a, për ato rumullakt me kokos që i kina bo, është sikur krem i trash. Kon rive, që ta mas pari, ta qiri. Edhe këta tash e qëtë një kryqështu me një form. Tani ju duhet do mascarpone. Përbërë si kurse her ishkruja të poshtë dhe komentet. Edhe këta e qëtë një këtë në ta. Opa. Edhe e përzini kretë mirë. Tani e marrë një formë tjetër edhe i qesë kësi shlakë zanë. Ajk, ose ajk, ajk që shtu shqipër të shenë. Në Kosovë hopla. Dy paketa kësi zanë fest, i kemi përdurë dhe të mënë të njerë, për të urtë me drejtë zanë. Hop, qirë që. Edhe tani përzina mirë, disat forcohët. Qështë. Tani e mërë një këtë krimin edhe ja qëtë një këtë shlagin edhe përzini njëherë gjysën këto përzini me një luk kadal e përzini qëto tash këtë tjetërën pjesën e dytë e këmë marrë një luk pak matë madhe përzit ma mirë qështo Kadal, një shumë. Ta është jam të përgatit këtë shijën, edhe unë jam të bu me arra, edhe me karamel, për që ta është i marrë dhe arra, edhe i shtypi pak shto, edhe veç pak i fërgoj. Nësë milon të pa te për të ndaja, atë që është këni qefë. Edhe pak me ndaja milon ban, pa unë që shupi baj. Okej, tash e merë një form, unë e vendosa në fund të vaj dy forma, që mundi me mshilë edhe e qëtë një këtë krimin, që do për qësë një nga tri lukë, edhe në këtë tjetërën. 1, 2, 3, 4, 4, që mi bo njësaj, 4 e gjys, 4 e gjys. Tani, me njënën form, ja qësë këto arat, s'ko kanë ftofën, vëq pak të ftofën. Arat të kanë vështë pak me herët mi fërgu vëq një pik, edhe milon më ftofë. Nash përbazhoj me këtë tjetërën
edhe këtu i tash ja qes do që si çokoladës. Kena përdor edhe për torte me molla. Pa muni edhe mja grinë do çokoladën ta. Edhe tani e keni pa, këtë aerokrimin qëto. Nu je kumshti edhe pa kuel me shkri. Opa. Këtë mërëcu që shto ja qes. Edhe një luk. Shtu kjo s'na vyjnë ma. Edhe tani merë një pirun. Edhe jep një pak një form të bukur. Shtu. E mshelni. Edhe e shtini në frys për një 5 orë. Varianta parë është gati një herë. Tash shia dytë. Për këtu përdori ara. Që i këmë fërguve që pak. Edhe karamel. Këta mundi me përgatit vetë. Në fund videot, ja kalzoj një metodë që shmuni vetë me bo. Ose e blenit gatshëm. Ajajaj, karamelin e kam shumë rak që i ka për qëta. Sa të donë një këtu i qëtë një vetë. Unë të është prafërsisht një tre luk jam tja qitë. Banë edhe ma shumë. Ose ma pak. Qëta e hata është me një luk të vogël vetë. Edhe këta të është e përzi mirë, edhe këta të një në frizë. Qështu, jo shumë. Frizë, mas pak të 5 orë, ose një natë. Të është 4 orë gjysë u konë, 5 orë së një pita. Edhe të qëtëmi, cëllon që kjo, ajë, majrë kremë. Këshë në qështu këtë. Edhe, tërë që ja kalzoj këtë dyqë. Qëta, qatë shumë që e ka marak pas në haru krejt me njëgjizu, me trusa të me njëgjizu, këshëne e hongra me njerë vetë. Edhe kështë shumë, shumë, shumë o bojë mirë. Ta ma shumë për qoshe, mos me prishë, sepse më sani e grejnë kështu, ma heshëm. Fantazi me ato arat edhe me, që pati me arat dhe me karamel. Ta shiu vetë muni me këshirë që shdo një menriqë. U kry video edhe shpresoj që keni një di ma shumë. Me desht muni me marrë në vend karamelit edhe nutelles për shembul një grusht, një dor fruta, mjedra, dreza, dishka edhe mi shtyp si pyre mi po. Edhe qështu së kur këtë karamelit nga qitë ta. Edhe dhe copa dreza edhe ashtu bëhot. Nuk bëhot shumë i fres sepse kjo mli kondensuar ka shumë sheqer. Amo pak ma... që me thonë, ma fruktish, ma shumë me fruta, sa që shtu i amër. Po, shpesoj shumë që ka përqy, e keni një di ma shumë, edhe do të aprovoni na i dit, tash, ishalla kaloni sa ma mirë në vikend, po shani, jeni mirë, jeni shnash, edhe tani miru pavsh me kësmet në tjetën të primte, me na i video, nashti pak takshyri, nashti qëtash qes, dishka shkosht ma shëndetshëm, sepse në kohën e fundit kom qitë veç torte, ambëlsira, pite, bruma, të këshyri dishka tjetër. Okej, ta shukry video edhe miru pafshim në video tjera. Ciao!